Në kuvend funksionojnë 4 grupe parlamentare të cilat i plotësojnë kushtet për të marrë bashkëpunëtor të jashtëm. Respektivisht, ato janë grupet parlamentare të LSDM-s, VMRO-DPMNE-s, BDI-s dhe BES-s. Në buxhetin për këtë qëllim kemi paraparë 9.5 milion denar për vitin 2018, duke parë parasysh situatën aktuale, sipas vlerësimeve tona dhe situatës aktuale. Numri maksimal i bashkëpunëtorëve të jashtëm është 23.